Rama batut me Majkon, fondet i menaxhon ky përvjedhje na akuzojnë ne. Tirana do të mikpres samitin e dytë të diasporës shqiptare që do të zhvillohet në datat 28 shkurt 2 mars, ku do të marrin pjesë personalitete shqiptare të spikatura të biznesit, shkencës, artit, kulturës që jetojnë jashtë vendit. Ky samit do të mundsojë një hapësirë diskutimi për çështje të ndryshme të politikbërjes së shtetit shqiptar, përfshirë qasjen e re të bashkëpunimit me diasporën dhe njëkohësisht këndvështrimin e diasporës mbi impaktin e këtyre politikave, duke evidentuar sukseset e arritura dhe vështirësitë e hasura gjatë këtij bashkëpunimi. Sot kryeministri i vendit ka vizituar punimet në një prej ambienteve ku do të mbahet ky samit i shoqëruar me ministrin Pandeli Majko. Në një video të postuar në Facebook drejt fundit vizitës, koordinatori i punimeve i drejtohet kreut të qeverisë duke i thënë se 1/4 e buxhetit do të rikthehet shtetit, do i rikthehet buxhetit të shtetit nga ky organizim që është bërë. Rama nuk i ka kursyer batutat kur i është drejtuar të Rez dhe Majkos, po normal se ti nga Korça ky gjirokastrit, ndërsa me humor më tej ka shtuar duke i drejtuar Majkos, dhe më e bukur është se fondet i menaxhon ky përvjedhje na akuzojnë ne. Edhe këtë e the, i është kthyer me të qeshur Majko, ndërsa më pas miqësisht i kanë dhënë dorë njëri tjetrit dhe janë larguar.